Që po kam të drejtën këtu, që të duke mirë. Për shëndetje miqtë mi, miqtë të vini në vitin tim të radhës. Tani do vishim një çik së bashku, sepse do dalë një xhiro me shoqen tim Jessica në përqendrat komerciale, që të blej në një rrobë, në një rreck. Në fakt, me të drejtën mua më duhen dy kostume, që t'i vesh për dita. Edhe, po thoja, të bëjmë një çik gati së bashku, edhe të shkojmë në Ravena tek Espi, ka emrin ajo. Është një qendër komerciale, ka Bershka atje, ka... Jo, Zara s'është atje, në fakt. Ka shumë dyqane tjera. Edhe, let's go, të tregoj çik që do vesh njëherë. Se ku drejhin i kisha lënë këto pantallonat e zeza, këto streqe e zeza me thane, me pambu këto nga brama, një orë me zi gjeta. Do vesh këtë golfin kafun, me qenë se do vesh qizmit kaf. Qizmit kaf do vesh? Po, ha, qizmit kaf do vesh. Edhe, a do vesh qizmit e zeza. Ne, ta shikoj. Sot, dhe të thoj, jam shëndoshu pak. Jo pak, po, jam shëndosh të mamën. Se kur i thamë njerëzve në behar që nuk hapran dhe të pësojnë, njerëzve fillojnë pse gjenjen, ti mban dieta, bën këshu, bën ashtu, se aq fan. Sigur kam unë dëshirë të tregoj që do pësohem nga që s'ha. Edhe të tregoja unë që bëj dieta, se përdo dhe në qanë, nuk e di si marve, si marve. Shë që tani ka filluar të ha, normalet, e ndimë në hajë një makaron, atë jo, këto gjërat e ngrota. Ha, robi, shnoshet. Se në këtë janë mojta. Po vinë Jessica, Jessica e ka këshu me shpejt e shpejt. Hajde ikën shpejt, hajde bishu shpejt. Do vesh ato qizme të në tip cowboys. Nuk e di ju, po unë kam një shoqe shumë stresuse. Tani, ajo s'u mbire hatë, mua që të bëm gati të lëmë të rrugë e flokët, unë shosë i kam si bufe, unë do bëhë të kapelin edhe jam në regull. Asë nuk duket asë një loj gje fare. Tani, unë do lëmë pak shpeti, të të rrgë lukën për jashtë, dhe shak të qizmet, të cowboys. Edhe të lëmë shpeti shpeti, ta i që kapelin një për momentin. Nuk të lërë hatë, mama, nuk të lërë hatë. Erdi, e përgati. Po dalë e thashtë se jam si ku fomë, të lëmë qikë se sa më vjërë nga gjumë, jo. O, vjërë nga rësika. Eko. Jep mamonën që në kërë në do. Unë është gjyshë dojtë e kam tyrën shumë të pasër. Edhe mos dojnë që të thoni jo qa kremi përdorë, sepse nuk përdorë asë një kremi. I vetë me kremi që përdorë është kërë L'Oralit, në basë larjes, o vera me këtë me kremi. Në basë larjes, sepse e kam plikurën shumë të thatë. Tani, këtë pësë një këshona, shpit e shpit. Po së lërë hatë edhe jo. Nuk të lërë e hatë. E Jessica. Vetë qik pudrë do e të bio, jo s'le. Po tani, kur shkëm në punë nuk lyemi. Marin kalamajnë nuk lyemi. Kur dalim gjyre nuk lyemi, për qa drejhin i blim ato trukot. Tani na e shbërt kjo tualeti, se më thonë shumë në TikTok t'i gjersa nuk lyesh je vetë vetë, janë dhe po këti. Unë njëherë e para punës nuk jam tipike atyre që duhet lëmë se zbënë që dalë bukur, s'mi interesën fare. Unë dalë është ose që jam sepse. Më banë shpja ime, më banë familja ime, familjes të mi dhe kushtë në pëlqenë, s'mi interesën fare. Atyre, që duhet bërë unë këtu? Do lëmë budur me kafë. Nuk të bëja si vëjtë kafë, thjeshtë rimelin edhe kaqë. Dhe rëve gjësirë në kafë. Për të shërgojë që të rëmërin e kikos, no, no. Po, më kam të dritën të pëse bje këtu, në, a, sa në më gjamë. Shko, në kam dritën këtu dhe që bje këtu. Jam gala të apële. Ja. Edhe, kërë rëmëri do të tregojë është nona. Shikoni. I kikos, e kësha blerë aty edhe se përdori unë këta. Përdori ata, revolushën e ata që jishën gjasën e të shtrejnë, jam e? Kiko aty. E vetë një gje e keqe është që delë me imuni, nuk është dhe banë. Dhe më thënë, kërë e lanë me ujë të banë zi, nuk është waterproof.
Tu ești waterproof, doi ești nona. Și că o să supărăș. Asta le rahat vesica. Tani un... Këtë dhe që me këtë teleskopin i bje këshu nga lartë, nëse kjo s'ka po. I bje këshu sa për t'i krehur. Ok. Që këtë po është edhe, a, që mërë historia, së përë vë tanë. Bobo, bobo, kërë nëzitonë. Gjove gjësi, këtë gjova, thua, që të regojnë që shefi në nështë tjetër. Kur të më bau gati për 2 minutë dhe jenë të shpia saj. E keni vërre që i kam më të gjatë që pikët por se që pikët lartën? Sepse do thoni ju, i kam prejër, kur kam shefi t'i parë, në gjimnasi, për dalë që jam. Se më thanë që pri që pikët se të rritë. Ja fota unë bëm, i kam pas shumë të gjatë. Veni ndërri, këla. I kua i sërë të shi. Shko dhe vetë ati kam pa heqër, e, të shi. Hajtë. Hajtë gjë gjësi ka në. Tani më duhet muaj, dhe me i bërë në që. Aja këta. Këtë me i butër në që me këta, më tani. Këta ma ka dhe një gocë në Shqipëri. Kur kanë qënë për i të nëri vjetë. Më ka bërdurat këta. Një tjetër si kjo i kuq. Tani. Ja. Shumë, shumë i bajt. Ta shi shpet e shpet, po bërëm në tani se së në mërë shumë. Ta dhvije që glash, po dhe që glash në kam përër fare. Ta dhe dhe këtë këtë. Dhe që këtë në fi këtu. Po dhe marrë me këtë e unë, hajtë, pa puna. Që glash në vasë e ndjojmë si ku fëmë. Okej. E dhe vëthët, ku i lash, në kisha në dorë të një. Vëthët e vejgjër, në tani kisha në dorë, edhe tani se dhise ku i lash. Keni farë jo këshumë? S'keni farë. Jessica, erdha! Erdha, erdha, ja, një sekundë erdha. Marova. Erdha më i gro. E kam shumë kejtë këtu. Së pa heqja s'kjo. O që vjeti. Se ku e kam në atë të minë e mirë? Nuk heqja në. Oh, hajte fali të që së nërë në kësë. Vëtë vëtët, ku e kam shë vëtët, vëtët, vëtët. Me, i të këshu mirë pas kam. Po të shami. Dhe po gjithë dhe vatët e dhe i ka rëshifemi pas taj aty të makina. A prej të aroma. Të edhe më qikë parfum. Këti parfumit që. Kam të rekuar është. Da shurim më vetë mo. E një hajtë ikim. Kani, mora dhe këto syze që e të më këtu. Ti vëm. Kitim se nga vrau Jessica. Wow, ciao Jessica. Paranormal, paranormal, paranormal. I just
Si një dhura qëllë. Shë fukon e vetë, shë visut e mi jo pa dritë. Ka me nushë jo me forë si tip, a më loti ka me drynja stik. Së më ka marrë mali vetëm të një personin. Sot e kom dhe lindin më kujto për me tra mama. E kam di me tra ma. A i ke me mu. Se rëtë kom së pejtë. Se këni dirë sa ko kam parë, në tek të... Po futem edhe qik të pullën birë, që këni pullën birë në atë? Po futem edhe qik të bershka? Po futem edhe qik të kjo kjabi se i ka lirë për kalamajnë? Si ka vajtë aty se do të hajnë më njësë, se të dhe pa më njësë kjo? E hoj që fare e atë, sepse këtu brënda kam vënë këtë lartë, që mos të më rrinë flokët keqë. Që si da mash në dorët e po do ullësh do hash me nejë vënë? Po ku ka vënë? Okej, okay. Unë e mi posa të vidjë sikra të hajë dhe hobi zorë. Tani, unë këtë gjaketën që ta ty që së të zgjë, e kam shumë të madhe. E kam gjerë që par vjetë, në të këtë sajmë në hëmë, po par vjetë e kam gjerë. Kam qenë në mërë ndosh, normale. Por, si ditë, e shokë që nuk më bërë më. Do shofë për në një gjaketë. Kam së treda këtë drejshë. Oh, pas të dhe brioshë! Ok, ma mirë një brioshë, po. Me qa është kjo? Chocolate. Ok, me chocolate më mirë. Një të pohani një brioche. Si ka mori kafe. Cappuccino, qa është kjo? Cappuccino. Edhe një brioche. Po pëse sa mori në i bidon me ujë kjo, më të nasa e zorra. Sa në shqiptare, sa në të zorra. O Gjesik, do nasa e zorra për ujë burri dhe, që së mori në i bidon me ujë. Duket e mirë, pranda e morë. Majo dhe dërë të psi, po i që mëjtë të psi. Po të thoi, a gjithë një kështë të jasë. Këta gjaketën e kam shumë të madhë. Është për, më thëmë, është të ashtë të madhë. Po, një komisë e marë. Po, këshu bënë gjitha gjaketët me gjithë. Po, gjitha gjaketët ka dhe një dite, këshu bënë. Po, kam të gjithë shumë, shumë, ka të që. Po, s'ka shë që? Pa, a, unë ba dike për të kjo duke, është duke ka shumë në maja. A i këzuar. Mirë duke. Dhe mua dhe të të bëjmë gabim që të marim vitamina për flokët a minë të dhjena, për zotë. Në marë në. Qënë ka e mëro? Mëro. Të pullën birë komplet, e dua dhe unë ata aty, qao, bella, qao. Gjesik, do bledhe një palqiz me si këto të tjera të zeza. Pa ta thonë më i godë për këta. Bërë, do ta marrë mirat e ta provojmë? Merë masë saja? Më thamë i kësa më i godë. I kësaja po, i kësaja, i kësaja po. E, prit, të mrapa, të mrapa, të mrapa, shpoj bukur kënë. Po, shpoj bukur kënë. I kësaja, fix, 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 mere. Wow, 30 euro, my god. Po, këtë që nga të bukur, që masash? Se. I kësaja? Seja? Me i ti provoj? Seja për i kësaja? Ja, ja, seja. Më duen seja më këshu, ty të duen më të mbaja këto, se du të rinë që të lishme. Kjo është seja që ke marrë? Po. Okej, të provoj unë këtë. Ti merë manë. Ti marrë e në kësatë. Unë me gjithësi këni me bërë sa të modat binyake. Qa bërë njërë bërë tjetë? Ej, edhe kjo është e bukur, e? Da dhe se qa në apa jo është bërë? Pas të qa në apa. Nuk bërë.
nuk ka si këto me thënë drejtën. O, sa të bukra këto. Qa numër janë se i dua një palë urgjentisht. Urgjentisht 38-a. Barja. Këto janë 38-a. Që nga 38-a këto. Këto janë që nga nuk të qizme. O, dhe këto këti. Të bukra këto. Dhe të zeza nga këto që duham ne e moj. Po nuk jasë këto edhe. Na, më jaku i ke, jaku i ke. Jaku i ke. Po se janë lëkurë këto, disi. Ha? Nuk janë lëkurë këto. Sa lek janë këto? Shoshmi sa lek janë, 60 euro nuk bëjnë. Dhe në 100 lartë. Pas ka ngevë dhe gjitha nuk në 38, më vatë 38 pas të ku. Këto janë 38, ato janë 38, gjitha 38. Një bluze si kjo, una urgjentisht në fomente. Dhe do të amaron, se së të i fare. Atere, kjo është X-leja. Me do X-leja, me do befsha. Leja. Meja. Leja, i kanë marrë gjitha, s'kanë lënë me. Për zotin a shkullim të muzikat po, shikoni sa e bukur, sa të bukur të qantat. Po kjo, me zeshku. Një si të njura në fakt duhet me e marrë, se kombinon në njëherë me gjera, po. Pa mu. Pa marrë? Një tjetër. Ka një gjupë si puna këti, po jo kjo. Kjo jo jo, kjo së shimirë, po duha një si puna këti jonë. Këta në modë të si tip me shina, e, shikoj. Në ka shumë e bukur. Shumë e bukur kjo veshë këtu. Shumë e bukur. Nuk pas ka në i bluze ku shëti që ta kombinoja me fundin tani. Jo, me nuk e vle 20 euro. Në gjenë në alirë këmë. Jo, jo, 20 euro kjo s'ku shëti qa bluze është. Ta marrë në i bluze si këto unë? Da marrë një sikton, të bardë, dhe ma të zezë. Këtëm di përvojmë të që muarë, nuk mollë një të gjithë, po marrë. Ka, ke një vend të i hapu. Mirë i ke. Fundi me bluzën, që nga goca. Që shu duket, edhe të bukran. Bukran, po. Por pas ka një, nuk qenë ka shumë elastik. Nise, mirësh. Nuk ka shumë elastik, da dishë. Po gjithse si bukur është. A të përbëj njërë me të qizmet. I vesh me të dhe qizme është. Ta marrë dhe me të shumë. Ndari dhe përbëj pantalonat. E unë ndari në këto momente do qaj. Do qaj. Sepse këto nuk... Nuk ka i kseja. Për moment i kalon e cërë. Ta e se kërë kam shpirë aty mrapa. Unë e kam shpirë në kina e o thot kalon mrapa. Kalonesër. I kam shumë të gjëra. Kjo është seja, unë e dua x të seja, mu i të befta motra. Një se si, mas edhe kalonesër, se dhjetë. Yll, për qenë janë yll fare, ka. A e dhe, jenë shumë t'i provej gjësika, se mas e bëjnë gjësikës. O, zajnat. A ne, o të shëndoshe mund qikë më shumë, do të zim nesër të marim edhe tjera gjësikë. Se pas me i vina, se përdejmë sa më thamë hajde nesër. Shofet për. Shumë të bukra. Shumë të bukra. Nise, pëndroj mund të shetë dreshtë për majat. Nuk të ban? Nuk të përvesh një rëmë. Nuk të përvesh një rëmë. Nuk të përvesh një rëmë. Po të marë, jemi tek full e mbiri këtu. A një shkëm tek deshka. Tek kasta, si përka dhe më punën me zorë, dhe nërëva. Okej, tani, morën barëm sot, dhe futemi të deshka. Shohim që ka deshka, i shohet kitë nga të pa mama që provo ma tje dhe s'na bënin. Ku vajtë kjo? Fut gjësi ka në aksion, a që një këtu, thash ku vajtë? Si shpë, si shënë si ato, oh my god, jo, nuk ka. Nuk ka, të gjësi. Jo, është material tjetër kjo. Ashtë më i gotë. Jo, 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 nuk janë njësoj. Gjo mua nuk janë njësoj. Nuk janë njësoj, më i gotë. Nuk ishte këshu, kishte dy pulle këtu, ajo. Kose kjo s'ka pulle, ka veshën për... Nuk është se janë, ka nëjë diferencë madhe, po ato ishte më të bukra. Edhe gryja ishte me hapur. Es atyre. Pas ka dhe të zeza këto. Ka i kësese. Jo, nuk i duha këto. Nuk janë njësoj.
Jo, nuk janë një soj, my God. Ishte copa më e derdhur e atyre, këta si të ngrira. Tash. Nuk janë një soj, my God. Është madhe kjo është e ngrirë, është thjeshtë. Nuk janë një soj. Dhe që sa të lezesh me janë në gjithë. Jo, my God, qa fa nësë kifo ti s'ke gust të fare, my God. Janë yll, my God, janë yll, my yll, janë yll. Nuk janë ngarkura, my God, janë ngarkura. Që nga shumë bukra. Edhe njyra. Në fundi këtu është yll botë, mi nëna ime. Por, 30 euro, duke në qështi shumë për gjepin tam. Tani, si thaj, ne nuk është s'din të dishem, i thaj, për s'kemi... Një herë këtë tute kaka jeme këtu, se si dhjet, edhe gjimë në një. Ja, direkte me dzizra, me lullerina këtu. Oh, e dua ca badi shumë, apo jo, kësë zbanë. Tu të kë aka e me, me Maja s'kishte një asë një loj gjë për gjë. Fiorella Rubino. Këtë mjë këtë ta Fiorella Rubino. E se futu me. Nuk pas e ne kushe di, ta shofë shumë nga jashtë, ta dish. Vije se të futemi? Në s'ka asë gjë. Kështë është kërë? Qejlon. Qejloni. Ajde, emër, ajde. Po, s'ka zë, ja, gotë. S'ka zë, ja, s'ka. Futu njerë tu, hajtë, futu. O, oh, aje që thua ti është në kramë atë anëgjësi. Ua, pas kam bërë lalë, beron, moj. Pas kam bërë lalë, beron, di natale. Profume gjëra këtu. Rimele, që sa bajnë, të shëtë dyrë. O, oh, shukoj mak, o, oh, kjo është shumë i mirë gjësi. Makut, ky është nona. Rimeli me mi që kam pasur ky është. Tani, të kërë rimeli unë kishe rria një të vogël, unë jam mora, edhe pse ishte pak nga fundi kishe s'kishte shumë, por rimeli me mi që kam përdojë. Dhe ti provoj se unë i kam dyrë gjishtë. Gjishtë. Të le bën maku? Maku të bëjaftë, maku. O, oh, maku, se te fidi maku. Mua më duhet edhe një boskuq i kuq si në vishnje matë. Ndezër. Ndezur, ndezur, mat. Are, kjo këtu, besoj, lipstick. Lipstick 15 euro, sa gishti imi, ma thash më rëpshpi. Së është sa gishti, është sa gishti. Sa gishti, ikë se me i vogli, ako më kash. Ikë se, kishte jo. Po më mikë marë të madhen, kjo është i vogli. Më mirë mërë të madhen dhe marë një storin. Kjere, kjo bëskujgji që do të marim ne, okej, okay, e zgjeda unë po, da marë Jessica, se unë kam një paka shumë. Si kjo, është i Lancome, do të tregoj tani. Por, e disa Barcelona, disa Dijek, të frëmbullët. Oh, mes 5 Dijeks. Nuk e di. O, gjësi kjo është adhurim më vete, do me thënë. Jo, të regojnë qik njerë këtë parfumin e kam fiksim jetë. Jessica mori këtë, mora këtë. Jessica, se i sikura ke prendi kuello. Të regojnë një qikë se qëfar mora sa të vi Jessica, atë parfumin që ju thash. Nuk e di do me thënë, e kam pas fiksim jetë, ati ku kam qenë unë aty, ku dhe vetë ku jam unë nuk kishte, e shabur një dyqan e rita një këtu në Radena dhe Espi. Edhe i gjeta dhe mora, a ju të regoj që kësha mora tjetër. Që më ka dhe në më fërë? A, më ka dhe në këshumë, a ke parfumet e tjera. Miss Dior. Dhe përvojmë dhe këto, duke ti mirë këtë. Si mjetë. Po, mora dhe këtë boskuqin, herë do të regoj një qikë të boskuqin. Po ja, erda, erda, që kem që për atletë. E, ikë se erda! Po, erda. A, të labi. Edhe këtë, mora kjo është i Saint Laurentit. Estee Lauder. Që është Estee Lauder? Së një Saint Laurentit, këtë në nëse është Saint Laurentit? Estee Lauder. Bo, nejse mo. Më pëlqeu shumë sepse është si tip vishnje e zënt. Hajde bëj babak. U bëra un si nuse. Okej. Okay. Bash. Nëse se kisha datë poshtë, që është si shkëlqyes.
ky është shumë i bukur. Është mat. Po tani si thash, kam ato poshtë shkëlqyesin edhe nuk besoj do ngri. Por e mora shumë, është shumë i bukur tani për Natalet një herë. Çikri mel, një të kuq aty edhe mor historia. Këto të dyja mora unë. Këto që u tregova, mora të fundin edhe atë bluzën të pantallonat siç e thash nuk më bënin. Edhe nuk besoj se do marr gjithë tani, se vajtën 200 euro për bashkë mora. 200 jo, po 120 vajten të profumi dhe të ky boskuqi. Edhe ishte me ofertë parfumi. Nga 120 euro parfumi, bënte 83 euro. Kurse kjo boskuqi ishte nga 25 e mora 37. O, po ngrin këj. Po po, të bëra unë si. Në në laqës. Edhe kaq. Je shumë e mirë. O, faleminderit, ti je shumë e mirë. Erdhi në një kompliment këtu në direkt. Kanë vënë pemë këtu për vitin e ri, por ka njerëz që sa e bukurash. Ka njerëz që nuk po e marrë këtë pjesë këtu se kishte njerëz sa këtu dua të përfshirë njerëz të tjerë sepse dua ka dhe ka të gjithë duan. Por e paska bërë shumë të bukur këtë vit. Ai do shkoj këtu te Jessica, ose Jessica ka vajtë për të blerë atlete. O, oh, të vish këtu duhet të rrish një ditë, pa do ikim se i vit çuni nga shkolla tani asaj. Se mund të kishim ndenjur edhe më, sepse shikoj se tregoj një gjë. Po, a tha mama. Kush pëlqen ty? Pëlqen Nike. Nike-ut edhe mua pëlqen Nike-ut, po jo ato me ngjyra. Jo me ngjyra. Ato që kanë bukur ato. Me rose të kishte. Unë dua një pal Nike-ut të bardha. Që kanë bukur ato, po jo këto, ato që ka dash. Atëre, ato të poshtë janë bukura janë. Kanë 110 moj. Po ti provoj fare dhe unë këto. Po këto tani. Ti kam burrit, hajde mi bli. Tere, po ju thoja që këtu atëre, ato atletet që më pëlqyen mua ishin shumë të bukura, çonë po ishin edhe tero dhe i lash. Se kam jo për gjë. Do të tregoja pak këtu domethënë, këtu është adhurimi vetë. Kush pëlqen të zbukuroj shtëpinë, kush pëlqen gjërat e shtëpisë, botë më vete. Nuk e di e mbani më në videon time që kam bërë unë vjetë, për vitin e ri, kam marrë do këtu që kam bërë dhe pemën, kjo i ka yllë. Ne unë nuk po futem, sepse do i kim, edhe po futem ku nuk del më, por do vi në një ditë tjetër, edhe do blej në një ditë tjetër, ku jemi tek Casanova. Tek Casanova. Çfarë nuk ka. Pas ka dhe Black Friday, do gjerët për qindët. Po futem qiko. Unë tani u them që këto më duan urgentisht sepse nuk kam asnjë nga këto godat e verës. U them që nuk e mora unë ato godat, nuk e mora sepse du të prisë një ratë të pa punë në këtë. Tani ku drejtë në gjësi ka këtu një zote di. A maru ku ka dalë kjo? Që duke t'i para. Po. Po se ka i këtë të mëmë telefonë se më lasë tu. A vësë jam e të makinën. Ajo s'pas ka dalë akoma, u mendoj se ka ikë. Ja. Tani nuk e keni idenë se sa parfum kam hedhur unë, domethënë gjysmën e parfumit ja kam harxhuar asaj atje. Të thash dalte edhe çik, hifa ju, hif, hif, hif. Wow. Unë nuk e di ku kam thënë ndonjëherë, por më pëlqejnë shumë parfumet ato që janë aromë freskët, aromë luleje, e veç ato lloj aromash më pëlqejnë parfumet më. Nuk dua as këto të mbëllë, që janë të dolçe, të dolçe, mos i thon të ëmbla. Qinë të që janë të freskë ta edhe ua së kam së kam hedhur hitha i dhe për roba i dhe për gush hitha nuk apo kisha edhe nga imi unë nërbër një lëmë tani për gjithë e si këtu në djetë shumë ha mo e erdhe qa mo qa mo në dhe që to fute ty i të në dha sa legi more 60 euro së ku shkote to sa ju 100 aha e rëndë në edhe në Bom, 110 pra, nuk thati, do 110 që ka 60 euro, ta shumë bukur. Do t'i merë edhe unë ato, po që do që kam. Po kam, ojko, se kam dy pala për shesë këshu edhe. Oh, kolmari, oh, kolmari, oh, gomari. Ciao, kolmari, për shmite kolmari në dhe ikim. Atere, pimonë të më. Dikute 400-500 euro.
varitisht. Tu jam edhe një herë te pantallonat. S'ka mundsi mos kesh di kse, my god. Ajo thoshte që është edhe një në negocë, se ka mundsi që se gjetje. Tora e se çan këto. Provova un. Do të vi, e se porosite, je që je këtu. E se porosite, thoi e me di kuj pantalon në lithë. Edhe kjo bluza, bellissima. Me këto, di provoj nese. Un këto këtu e adhuroj. Shiko sa të mirë që janë. Shiko ma sëndi. Se kësi mjetë e kam të unë. Ba ma një të mua dhe ta hata, shu që vjetë në bërë. Këtu ka veç margarita, këtu ka rëmina ta. Sa e që do t'i këtë espi, unë pos mora që ka kjo këtu me kërkuda e kanë të kësim jetë. Ani, morëm dhe pizzat edhe të ikim në shpi bëllë prishëm. Gjesti, ke vënë e regjë kur dalim bashkë në prishëm shumë betë? Në dalim ma. Në dalim ma. Kino më i ma. Për ke parë ku makinën? Për se e kalon të para më dhe, të treshi. Gëtreshi. Më duke se kemi parku të gëtreshin. Të gëtreshin do tjetë. Më ku dora për zotin. Hajde, hajde. Pare që kur jenë qendrë komerciale, i ka që më shtrejnë nga vendet e tjere. Thu da, do hajë se zbënë, këse për qef ka dalë. Kja ku është makina. Normal, e vishë të ha. Po njërën ka që kodë desë, kur dhe për ditë. Po në hapë dyrë njërë pas... Po le i gjera se nga le këtu ot. Qa djeli. Po si të kuj kam të thosha unë, kam sëzët majt kokës. Kuj boskuqi është super yll. Dhe me thanë, bashkimi këtyre dy boskuqeve është nona. Pa shka se unë nuk jam lyrë shumë sot edhe duket shumë buzë të kuqe, por... Mos më thë që ke humë qelsin. Ta shi. Ha, Gjesik? E gjete? Qa po thua, my god? Mos më thoj që ke humë qezin a le këtu. Po ku e kishe? E kishe ndorë. E, po të... Shiko në për gjepat e gjipoksit, moj. Po s'na gjeti. Që, që? Aleluja. E s'na gjeti. Na bërë me zemër për Zotin. Tash o bubu, o bubu ngillëm këtu. Si që që gjeta, my god, se na fike derën. Si s'ke marrë një këshuti më i ta vesh këtu, që të vesh telefonin? E kam unë një dhe makina një rezervë. Po e kemi edhe ne në shpi, po sa kemi vëllu? Po vërë, my god, se duhet ajo. E lamë në shpine. Për e shpi, se për shpi duhet e, për shpi duhet e. Për në shpaj. Të dhe mi qik music on the DJ Gersa në zonë. Daj, DJ, let's go. Direkte ta një këto momente. Së shlit më jo, nuk është lidh. Live. Nuk është lidh, orë në listë. Po ishte ndezur, my god. Po jo më në rada, së lidh. Provoj edhe herë, pra del, baj impostacioni. Atere. Impostacioni. Impostacioni. Këtë nga këto, non konesa, thot. Të 24. Të gjithë, nuk është i di, nuk ishte i di edhe. Kuri me hap... E ta një unë, unë disë. Nuk kone e së moj? Pse? Let's go, baby. Let's go, baby. Hej, ta një unë disë. Mos në brak tis. U fek, moj gosë, telefon jo. Ua, që pati këmë gjithi, që nga me të meta këtë telefon? Nga në zemra. Hape, very cold action. 1991, 1-2. 1-2. E je bëra nga bimi. Ta një kur të gjeni telefonin Jessica's kodin e dini. 1991 1-2. A, shude. Edhe food e vrej qik music. Po ku pa shko? Na rrug normali, okej. Po ti edhe në qëse pare me autostrat, këtu të shkosh. Po, normal. Na një rrugë normali ti. Po my god, të falesh anima tan. Ta një po. Mi së kohë isha, një si është ajo entrata në autostrat. Nuk, edhe unë nuk e du, nuk më përqenë. Unë gjithë. E bërë një gëllë me diqinë Kuru bole t'i ka qëfton E meri të ndë si cilin lët Po kem luftu po hëllën kët Ska më fajt da vina na Po fajt me gjena Jena lo me drama Tani Gju të regoj një të shik Bos kushin që e provova tani Se Jessica di e provoj shumë keq
Gjela me këtë dritën e vogël, në dritën e dritë madhe këtu. Shikoni pak. Shikoni pak. Yll. Shumë e bukur. Ti këtë thanë që ka të pizza tani se mu tha zorra. Mu tha kjo një qik zorra.